Kryefyrja kthehet në dhunë, një moment që kalon qëro ku Firnër BBV ka debate të forta. Ka përplasje të ashpra. Ka nerva, tension dhe shpërthime. Këto janë pjesë e Big Brother. Por ka edhe momente kur gjithçka del jashtë kontrollit dhe ajo që mbetet nuk është më spektakël, por një realitet i rënd për t'u parë. Fjala që Juelës i del nga goja, ti e qeni i Selinës, dhe ka vënë rrit me qafë dhe të tërheq sa herë do nuk është thjesht fyerje. Është një formë degradimi. Një tentativë për ta ulur tjetrin në nivelin më të ulët të mundshëm, për ta zhveshur nga dinjiteti dhe për ta kthyer në një figurë pa vullnet, pa identitet. Këto lloj shprehjesh nuk lindin rastësisht. Ato dalin kur tensioni ka arritur kulmin, por edhe kur mungon një vijë e brendshme që ndalon njeriu përpara se të shkojë shumë larg. Dhe pikërisht këtu situata bëhet edhe më e rëndë. Sepse reagimi i Mateos nuk mbetet vetëm në fjalë. Ai merr një shishe uji dhe ja hedh në fytyrë. Në atë moment gjithçka ndryshon. Debati nuk është më verbal, është akt. Edhe pse mund të duket i vogël krahasuar me forma të tjera dhune, ky gjest ka një simbolik shumë të fortë. Është një akt poshtërimi. Një reagim impulsiv që tregon se kontrolli ka humbur. Dhe kjo është pika ku publiku ndahet. Disa do thonë, ishte provokim i rënd, reagoj në nerva. Të tjerë do thonë, asgjë nuk e justifikon atë veprim. Por e vërteta është se të dyja këndvështrimet ekzistojnë sepse situata vetë ishte jashtë normales. Sepse këtu nuk kemi më vetëm një fajtor. Fjalët e Juelës ishin të rënda, poshtëruese dhe të papranueshme. Veprimi i Mateos ishte impulsiv dhe kaloi kufirin fizik të debatit. Pra kemi një përshkallëzim klasik, fjala ndes, veprimi shpërthen. Kjo është arsyeja pse momente të tilla tronditin publikun. Jo sepse nuk kam parë debate më parë, por sepse këtu shohin se sa shpejt mund të degradojë gjithçka. Dhe kjo lidhet drejt për drejt me klimën që është krijuar brenda shtëpisë. Kur tensionet mbahen për ditë të tëra, kur konfliktet nuk zgjidhen por shtyhen, kur njerëzit ndihen të sulmuar vazhdimisht, shpërthimi bëhet i pashmangshëm. Por pyetja që mbetet është: a duhet të lejohet që loja të arrijë në këtë pikë? Sepse Big Brother është një eksperiment social, por nuk duhet të jetë një terren ku normalizohet poshtërimi dhe reagimi i pakontrolluar. Në momentin që këto bëhen pjesë e show, rrezikohet vetë thelbi i formatit. Dhe pikërisht këto janë momentet që i japin kuptim reagimeve të forta nga jashtë, si ai i familjarëve, si debatet në publik, si ndjenja që kjo po shkon shumë larg. Sepse në fund publiku nuk kërkon vetëm dramë. Kërkon edhe një minimum drejtësie, një minimum respekti mes njerëzve. Kur kjo humbet, loja nuk duket më si garë, por si përplasje pa rregulla. Dhe atëherë, pyetja nuk është më kush do fitojë. Por, çfarë vlere ka fitimi nëse për të arritur duhet të humbasësh kontrollin dhe dinjitetin?